الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد E falendrojmë Allahun e madrishëm, aje është i vetmi i cili është meritor për falendërimet, lavdatat dhe adhurimet të cilat ati ja drejtojmë. Salavatë dhe shumë selame i dërgojmë më të dashurit tonë, zotrisin njërzimit vullës e pejgamberis Muhammedit a.s. Kemi respekt e madhë për familjen e ti të pastërt, për shokët e ti të ndërshëm dhe lutemi për gjithë muslimanët, besimtarë dhe besimtare të gjallë apo të vdekur, si do qofshin ata deri në fundin e kësaj bote. Të ndëruar vëzër besimtarë, në këtë ditë të bekuar, sot në këtë ditë madhë të gjumoje, do të flasim për një temë që të gjithë neve na intereson, po jo vetëm edhe kaq, jo vetëm që na intereson kjo temë, po pothuaj se të gjithë ne preokupohemi dhe jemi të angazhuar çdo ditë me këtë temë. Fjala është për rrezikun. Tema për cilën do të flas sot ka të bëj me një aspekt të veçantë të rrezikut. Do t'i përmendim disa gjëra, disa punë dhe vepra që ulemaja kanë thonë, nëse ato i kemi parasysh dhe i bëjmë në jetën tonë, atëre ne mundemi me tërhek rizkun ka vetvetja jonë. Po para se me fillu me folë për këtë temë, dëshrejti përmendi 2-3 regula bazike në lidhje me rizkun që ne gjitha i dim, po mendoj se është shumë më rëndësimi i përmend këto 2-3 rregulla në lidhje me rrezikun. E para, ne si musliman që jemi të edukum dhe jemi të bindur se njeriu që në momentin kur ngjizet në barkun e nanës së tij, ne vetëja na tregon dhe na mëson se fëmia, foshnja, fryti kur është në barkun e nanës, kur është në ditën 120, Allahu atë krijes e bën bashk me shpirt. Dhe më thonë, një krijes e re që do të vjenë në dunja, ditën 120 i vije shpirti. Prej ditës 120, ajo krijes është trup edhe shpirt dhe normalisht formohet edhe vazhdon edhe muajt në vijim për me e marë të aman formën ashtu si kur është ligji Allahot. Prej këti momenti, e deri kur vjen momenti me dalë për jetës kësoj dunjaje, Allahu te baraka wa taala çdo krijese ja cakton rrezikun. Ajo çka është fati i tij. Kjo është e para. E dyta, rrezikun tënd, edhe rrezikun tim, askush nuk mundet për ta hongër. Ajo çka është për ty është e jotja. Na këtu jemi të bindur. Edhe ajo që është e ati, është e ati. Ti nuk mundesh me pas hisën riskun e ati. Mi amor riskun e ati, me elon ata pa risk, e ti me i bëhë dy riske. Kësë ndodhë, në fejnë tonë. E treta, neve Kurani në mësën edhe pejgamberi a.s. që për me arë deri të risku, duhet mu mundu, duhet dirës me derë. Duhet të derdim dirës. Nëse në krejtë që dojemi me avdes, nëse prej që tash në fillojmë më falë, dhe i nesën këtë vakt, hisë nuk e ndalim namazin, asë nuk flejmë, jenë në shtepinë Allahot, nuk ndodhë më uqelë kjo që ati edhe me në ardë të mirat, nuk ndodhë me në ardë buka, jo, po du të dikush me dalë, me shku, me ble, me pru buken, për me ble buken du të me paspare, kështu me radhë. Dhe nësët, deri të risku, Allahu në kalon neve mundësin që ne me bo përpjekje, mu angazhu edhe me arë të risku.
Qëtojnë tri sende më rëndësi që pata dëshirë me i kujtu para se me hynë temën tonë. E tash, po fillojmë, ulemaja kanë thonë, djetartë islam kanë thonë, jonë disa punë që nëse muslimani i ka parasysh, i ka në konsiderat, i vepron gjatë jetës ti, këto punë e tërheqin riskun. Kjo nënkupton disa gjëra. E para, Allahu qënë bereqet. Sa njerës kanë pasuni, po nuk kanë bereqet. Një njeri ka pak pasuni e ka riskun dvogel, po Allahu i ka qënë bereqet, e shumë jashe hajrin ati risku. A i tjetëri e ka riskun shumë të madhë, po si ka qënë Allahu bereqet. Fare nuk jashe hajrin. E dyta, kanë thonë ulemaja, këto vepra e tërheqin riskun i bije që ndoshta vjen të ajo rruga me shkurt edhe me letë të risku. Pra ndaj pa humbur ko, po i përmendim disa për i këture gjërave që i kanë përmend ulemaja. Lazen, unë bashkë me ju, por është do ditë mendojmë për riskun. Insoni e ka dopsin më të madhe se tutet për riskut. Insoni, dopsia njeri o të tutet për riskut. Thonë ulemaja, insonin e ndjekin dy gjana, mënir dvashdushme, paralelisht, për njënën kur nuk mendon, për tjetërën natë e ditë mendon. Thonë ulemaja, gjdo njeri e ndjekin dy gjana, paralelisht, për njënën kur nuk mendon, për këtjetërën natë e ditë mendon. Këto dy gjana jonë e gjelje dhe risku. Për e gjelin kur s'menojmë. Se s'doj me dek, na s'kem qef me dek. S'po flasu në për ju këtu, po flasim për gjithësi, për njerëzit. Ndërsa për risku natë e ditë mendojmë, qka u bo, i këshirë bursën atje, ko ka rashënimi i dukatit, nafta, ko ka shtrajtu, që tash ka punë, që tash ka një sezona, që tash fitojmë pare, që një avdit s'ko vidu pare, hajnë me detë, Allah. Dëmë thënë, këto kjo është insoni, kjo është insoni. Kanë thonë e lemaja, puna e parë që të ndihmon me arë deri të risku e bën këtë rrugë të letë edhe Allah t'i jep bereqet është me respektu nanën dhe babën. Respekti i nanës dhe i babës me nderu prindit e tu është prej aty në rrugëve që ty ta mundson me arë deri të risku. A ka punë më të mirë dhe më të madhe në këtë dunja masi e njohim Allah në hak se sa me respektu nanën edhe babën? Nuk ka. Nuk ka punë më të madhe, nuk ka punë më të dashur të Allahu i madh mbas adhurimit dhe Allah se sa respekti, dashuria, hizmeti, nderimi ndaj nanës dhe babës. Nuk ka punë më të madhe. Prandaj, për këtë sebeb, ai i cili i bën hizmet nanës dhe babës, ai i cili i rinë gjithmonë nanës dhe babës afër, ai i cili i nderon, ai i cili i respekton, pasha Allahun, Kurani edhe pejgamberi po na garantojnë se këti njeri Allahu ka me jap bereqet. Se këti njeri Allahu nuk ka me lon asnjëherë keq edhe ngushtë. E kam kohën shumë të shkurt. Prandaj po detirona me kalu shpejt. Ndoshta e keni dëgju prej hoxhallarve atë ngjarin kur i ka zon tre burra në shpellë karashi e u bo kiamet e ata e njini shpellë me i këshilt e moti shumë i fështir kanë fillu gurë të bjeshkës me ratë e poshte edhe ata e në bloku në shpellë. Njoni për atë në tre burrave ka thonë, ja Rabbi, kanë fillu me bodoa, me dhe ja Rabbi, ana selametin, ana shpëtimin. Njoni për i tre burrave e kish pas zakon, ishkon qoban, kish pas dele, dhije, dhene. Kura anë në këshëm, pejgamberi për në të rëgën, kësion këto masala, fjallë të Resulullahit a.s. lazën, shembuj që janë shumë të rëndësishëm për ne njëtën tonë. Për qdo natë, kura anë në këshëm me dhenë, i ka mjel dhend, mas parti u shku i ka ep me pi qumsht nonës e babes të një artë e vlat. E një natë, o vanu, si me thonë o arë, për së natë në ora 7 në këshom, një natë o vanu, e kanë zonë puna me dhend, edhe nona dhe baba nuk kanë mujt me prit,
Si ka ardhë qumshti kanë ra me fjet. Kur ardhë këj me vënes, e ka pa nona dhe baba kanë ra me fjet. Se nuk ardhë në kohën e duhur, nuk ardhë në orarin e duhur. Ka thonë vallahi, sonte s'ko më shku te vlatë të mi të gruja. Ko me denu veten edhe familjen teme, se ju kumë vanu nanës edhe babes, edhe nuk e kanë marë ushqimin sonte. Derin saba kanë e të nana të baba. Kur arë saba i kanë qenë sytë nana e baba e kanë pa, o birë, tha unë u vanova, tha, a je konë të evlatë të tu? Tha jo si jëmë konë. Tha ja rabbi, nëse këtë punë e kombo për hatër të tondin, nëse këtë punë e kombo për hatër të prindve të mi, ana selamet, ana shpëtim, Allahu ja epi shpëtimin. Nuk ka i gara vlazën. E si të mos në atritë, që do të bëhemi prind, ata që janë prind e do të bëhemi prind, carin si të madhe ka me eduku fëmi ton, ashtu si kemi pas babgjyshë ato dhe gjyshët tona, që i kanë respektu, i kanë ndëru, ju kanë bëhë hizmet prindve. Pra ne këtu do të punojmë fart, këtu kena punë shumë, me eduku fëmi ton, me i respektu prind. Puna e dytë, që të qënë të risku, e ta tërhek riskun, me i mbajt lidhjet familjare, me i forcu lidhjet fare fisnore. Edhe këtu kemi të lasha vlazen, kemi problemet më dha si shoqëri. Pasha Allahun, këtu po i shoh do burra që janë në pleq ose në mosh, me i pyt këta para 50 viteve, 60 viteve, qysh i kemi pas raportet me zveti, sa jemi dasht, sa jemi kont të lidhëm e të afrum me zveti. Ka qenë situata shumë më mirë, tash jemi në rrugë jo të mirë. Feja jon kërkon prej neve shumë që ne të kujdesemi për lidhjet familjare. Lidhja farefisnore duhet të kultivohet. Pejgamberi a.s. në gjeni vlazëm, krejt kemi me kalu nurën e siratit. Veç dy kategorit njerëzve nuk kaloj nurën e siratit, pejgamberët e Allahut dhe shahidat. Na boft Allah i nasib me ra shahida, të lumt na ja Rabbi. Si s'na bon Allah i me ra nasib shahid, pejgamberës jemi, nuk ka insan ftyrë toke që nuk ka me kalu ka ura e siratit. E kush nuk e kalon urën e siratit, vjen në gjehnem Allah në arrujt. Pejgamberi a.s. thot, ura e siratit i ka dy shtylla. Ura siratit i ka dy shtylla. Ajo urë që ndronë mbi dy shtylla. Shtylla e parë është emaneti. Shtylla e dytë është lidhja familjare. Mbajtja e lidhjeve familjare. Ai që në dynje ka qenë emanetçi, mas parti me Allahun e ka rujtë emanetin. E dini vlazën, një pëj kuptimeve të emanetit qka është me Kur'an, është ajo që kanë mësu babgjyshat dhe gjyshet tona, një mashkull dhe një femën kur të rritet e hinë mosh madhore, momentin kur bëhet i nevojshëm për ujë, kur o gjynyp, më ula. Kjo është emaneti më i madhi. Pra ne gjyshet tona dhe babgjyshat tonë jonë konë shumë të kujdesim këtë punë. S'kan pas ujë, s'kan pas banjo. Mirë po, emanet. Kanë thonë ulemaja, me ndenjët muslimoni paq, gjithmonë, në gjdo ko, është emanetin me rujt me Allahun që e ka. Allahu Ekber. Pra ne ura e siratit i ka këto dy shtylla. Emanetin edhe lidhjet familjare. Ai që i mban lidhjet familjare ka me e kalu urën e siratit me emër të Allahut. Sot kemi probleme, nuk po duhet këtë temë se na shkoi koha. Kemi telashe. Kemi probleme se njerëzit që janë lidhje shumë të afërt me gjak, njerëzit e familjes, i kanë prish raportet, janë hasmu me zveti. Kur e këshir pse janë hasmu? Kur e këshir pse janë armiq me zveti? Pse janë dyshmën? E këshir që krejt dynjaja ka hinë mes tyne. Hisja, qhisja, kunata, qkunata, gjelozia, inati. Nuk jënë prish për Allah, nuk jënë prish për vatan, nuk jënë prish për ndonjë interes për gjithshëm, po i ka prish diçka që është shumë e ult, shumë e vogël edhe e pavlerë. Pra ndaj, aj që i mban lidhjet familjare, marë vlazën, e dini që deri para 50 viteve më pejnë, ditë gjymoje pleç tonë, u shku baba, çdo gjymo e ka vizitu, e ka bo zjarët qike në vetë, e ka bo zjarët motrën, ditën e gjymo, dita e gjymo, dita me madhe e muslimonit, se vapi me madhi, ditën e gjymo kanë shku pleshtë dhe ja ka hapë deren motrës, sot a i shkon të motrën vetë vetë mbajram. Kjo është lidhja familjare mes neve, si pos betë, muslimoni nuk është egoist, muslimoni nuk jeton vetëm për vetë vetën e ti,
veçun edhe gruja jeme dhe e vlatë të mi ta kanë mirë, për tjerë se kom gajle, nuk o ky muslimoni. Pejgamberi a.s. thot, ai njeri që han, ka që ka me hongër dhe me pi, edhe ka mbush barku në vetë, e kujshia flen unt, ky nuk o muslimoni mirë. Kujshia, ky nuk o muslimoni mirë. Kështu në kam su feja jonë. Kjo feja jonë, vlazen, këto e në vlerat tona, ku do shqyqoj e Evropen, këto vlera sigurisht se mirë priten, pranohen, vlerësohen, po ne kemi, ne aspo dojmë me i marë vlerat, aspo dojmë me i marë fejnë tonë. E treta, thët pejgamberi a.s. Puna e tretë që na qënë të risku, puna e tretë që na jabë bereqet në riskun tonë, është me të regu ba mirësi ndaj njerëzve që jonë të doptë. Njerëz që jonë të mjerë, njerëz që jonë të shkretë, njerëz që jonë të varëfër. Aji cili të regohet ba mirës ndaj këtune, Allahu të baraka wa ta'ala, kam ja bo të letë këti njeri u të rrugën dhe të risku, kam e ja bereqet. Vlazen, kemi hi vetëm stinën e dimrit. More vla, për hirë të Allahot, Zul Gjelal, për hatër të Allahot, për muafru të gjenneti, bëni njetë 150 euro, vleja dikuj 4 metra drua, pesa, le të kalon këtë dimraj, me evlat të vetë, Allahu Akbar. Krejt këtë kohë, sa ka më unëze me evlat të ti, bëni këtë punë për Allahum, se ka me të ashtu Allahu bereqetin, ka me të ashtu Allahu pasurin, fëmija ti tjetrit, s'po ka me që ka me shku në shkollë, po shkon me ato këpuca që i veshin verës, blejani par këpucat dimrit, me pas komen nxet, qika ati tjetrit e ka setrën, a jaknën, që e veshin verës, shko bleja që kur qkon e në shkollë, mos me nirtë si kur qika jote. Djali jetë kur flenë natën e ka dhome nxet, e ka dyshekin e butë, e ka plafin, e ka jorganin, e a i djali dhe ajo qika ati tjetrit nuk i ka këto. El ihsanu ila dhuafa, me qenë bëmirës për balë kësaj kategorijet njerëzve, këtë pjesë të shëqëris me këshyrë, me aqunit të smilë, me aquvojnë e kështu më radhë. Pasha Allahun, Allahun ka me t'ja bereqet, pasha Allahun, Allahun ka me t'ashtu pasërin. Pra ndaj letë kemi kujdesë vlazër. Edhe dy punë janë dhe po e përfundoj. Një rukë tjetër që na shtën pasunin, në shtën bereqetin, është këthratul istikfari, me bo shumë istikfar. Nazën, kemi nevoj me mësu gjuhën edhe zemrën ton, të themi sa ma shumë, estagfirullah, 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 kur ki avdes, kur nuk ki avdes, kur je të hec, kur je të punu, kur je të vozit kerin, kur je ungjëm, kur je shtrem. Pejgamberi ynë a.s. 100 herën ditë ka thonë, o, Zotim, kërkoj falje nga ty. Estagfirullah, do të thotë kërkoj falje për teje. Jem bot pishman. Do të të mësojmë veten, gjuhën, shpirtin. Allahun Kur'an thot, ata që bëjnë istikfar, ata që kërkojnë falje, Allahu Dhul Gjelal u ashton pasurin, u ashton bereqetin. Ai që kërkon falje prej Allahut, në momentit kura është mas fështiri në dunja, Allahu Dhul Gjelal ja hapë rrugë të selametit. Edhe e fundit kanë thonë ulemaja, këto janë disa prej punëve, nuk janë të gjitha, po i kemi përmledhë vetëm këto pes, me qu salavat mi pejgamberin a.s. Me dërgu salavat mi pejgamberin a.s. është një pejatin e rrugëve që Allahu na ofron afër riskut, edhe na jap bereqet, me thonë Allahumma salli ala Muhammed, e në veçanti në ditën e gjymo. Prej natës gjymos të jetën brama kur fin namazi akshomit, e deri 100 disët një gjymoje, kjo dita me e bekume. Një pi punëve më të mira që duhet të përsëritim është me dërgu salavat mi pejgamberin a.s. me thonë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Këtojnë për atën e punëve vlazën që nëse i kemi në konsiderat, Allahu të barë këva tala do t'ja shtëj bereqetin pasuris ton, do t'na bënd të let rrugën e riskut, e Allahu në mundsof të gjithve, ja Rabbi, tu afrohemi këtyre veprave dhe këtyre punëve që Allahu i dënë. Kërkoni falje për vetën dhe familjen tuaj. Allah është falës dhe më shëruës. E kullu qavli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Po e përmbyllim vëzër me 2-3 fjali me rezimu ato që ka e kemi thonë.
thamë se risku është i caktuar prej Allahut në formën më precize për çdo njerin prej neve. Pastaj deri tek risku duhet të mundohemi të vim të derdhim ndjerës. Mirë po, feja jonë në mësën që nëse ne i bim disa rrugve, ecim mbi ato rrugë, atëherë Allahu edhe do t'ja shton bereqetin pasurisë tonë, po dhe do t'na bën të lehtë rrugën deri te risku. I përmendem, e para është me i respektu prind, me nderu nanën dhe babën. E dyta, me i mbajt lidhjet familjare dhe me i forcu marrëdhëniet farefisnore. E treta, me qenë bamirës edhe me ndihmu njerëzve që janë dopt, njerëzit që kanë nevoj, njerëzit që janë të mjerë, dvarëfër, fukara. E katërta, me shpështu istikfarin, edhe e pesta, po ashtu me shpështu salavatin mbi pejgamberin alayhis salatu wassalam. E lusim Allahu dhul gjelal të ndihmoj muslimanët në të katër anët e botës, të ndihmoj neve, të ndihmoj popullin ton, të naruan nga e keqja e vetvetes ton dhe nga e keqja e shejtanit. O Zoti jon, na i pastro sofrat tona prej haramit. Ja Rabbi, na furnizo me pasurit halalit. Ja Rabbi, na shtë dashnin në mëzveti. Ja Rabbi, na bë që të duhemi. Na i largo prej zemrave tona mendimet e liga, gjelozin, inatin, urejtjen, hasmerin. Ja Rabbi l'alemin. Ja Allah, në ndihma në këtë botë dhe në botën tjetër, në mbroj prej zjarit të gjehnemit, në fal neve prindritan dhe mbar muslimanët nesër në ditin e gjykimit. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.